E jo, përshëndetje shqipe dhe mirë se erdhët te kjo video e radhës, ku sot kena me lu lojën Baby in Yellow. E kanë lu shumë veta që ju në shku i kanë shku shumë virale, që kjo video edhe është shumë e famshme, që jo për horror, kështu që i sholla stut në najkën edhe pe dini qysh është aja biba, që ku lan? Ku nona em, ka me ma përdh atu në erë, ka me mush. Ku, rept. Hajde ti gjona qelsat, e morëm qelsin, e qelëm derën. Hajde. Qëre kë, hajvoni i dreqit. S'di unë pse vi. Valloj njeri veç për pore vjen këtu se ty be isha orë këtë, heq, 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 heq. Si minut. Edhe shqipe, kjo video është veç 11 minuta, gati dhe në 12. Nëse doni me po tjetrën epizod, veç një koment e leni një like edhe që është e më e modhja me bo subscribe. Që edhe në background këtu ja kom qitë me bo subscribe. Nota e por këka. Hajde. Që këtu ja kom shkru, nëse ju pëlqen kjo video, vazhdoni pjesën. Po thot me shku me morë Tomlin edhe me ja qit, me ja dhon asoj babës, hajde. Shkuj ne apo me Tomlin, u dreqi pa të hongër mëse losh qërë që ta shamën. Fufa, rere. E qku lan bre, qku lan? I pas ka bo bozë vet. Ku dreqi pa hongër mëse losh. Pe di që ka me ikë, që tash, që ata për këqyri që këne e shqipe, ku. Që, veç për t'i marrë brekt, nga qicat. Që dreqi ku erdhë këtë? Ku dreqi pa hongër ose lo? Hajde, e gjujta për i notë shqipe. Se dreqi pa hangë këto, dreqi pa mort, mëse lo, s'tjelë që pak zoni se s'po jo një zoni kur po kon kjo bëdalica. Që qysh ma bën fytyrën si kudrës. Ku që ka dreqit? Meri që të brek edhe hajde, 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 më nërë, më nërë. Që është peceru ki zona. Hajde ta shqipe ta qujna të kreveti, këtu po thot me qu të kreveti veç një minut. Po thot me qu të kreveti edhe me shti me flejt. Hajde kitë farë dreqit dvëgël që ka më na bo kë. Ta shtu me ja lexu një libër, hajde. E lexoj në librin. Der Prinz und je. Ku? S'po di as gjermanisht mirë më. Ju mirë, po s'di heq. Hajde. Te kryna sa më shpejt. Edhe qëtash kryet edhe pak video. Tani pjesën e dytë keni me po nesër ose mas nesri si dihet. Kur e postoj videon e dytë, tash kjo beba flejti, tash me shku me kqyr televizor. Shkujna me kqyr televizor. Hajde. Nga, jep, jep. Që shkum, që jem të bo bre bëdallakina. Pe morëm qëto. E pa. Pë. E morëm qëto. Se një farë dhuratë e del që atë. Hajde tash e kqyrëm. Kqyrëm televizorin. Që tash në nxon gjumi. Në nxon gjumi. Veç një minutë që se e qiti Gafi një hini Gafi live kick edhe që tash si të kry videon po i me kqyr. Tash po shkujna ku. U qu beba. A dreqi e hongt iki. Shumë shkën nerva që ke bebe, shqipe. Edhe për qitë bebe, veç për qitë bebe që është që keqe, krejt kush të sheh videon veç like bëni. Hajde, pse po kon? Pse po kon? Qëra, pse që është holoti? Tash gjuj poshtë, dreqi i zonët. Hajde. Qysh jem të e holot, shqipe. Gjinojnë. Po kon. Hajde, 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 hajde. Do të m'ja qit plushin. Këto be, qysh i thojnë lujnën. Qëto s'e pranën mëre. U dreqi e hungt. S'e pranën ka. Tash të kqyrëm leprin nëpër pranën. Ju. Mocën e pranën besoj. S'ka kira. Ku qysh po njën motorrat. Hajde. Pa, yes. Për pranën. O, jo. Do të mi lexu nësën. Jo, s'do të mi lexu, po do të me shku me kqyr televizorin. Me kqyr televizorin apet edhe tani s'ti çka bëhet. E qeli derën. Dreq bre, që ta shpia shtina tjetë ta na lujnë atë mrena. Me janë zonë frymën që ato me myt krejt. Qëto pa ja qitë në kry se lo. Që, bravo. Ja qita në kry, ta shkujna me këqyrë televizorin. Veç pak sa minuta, bënë 5 minuta. 5 minuta. Edhe Qyra po qile që e dira, po s'po qile, s'po qile ka se është me dry, veç bejba kur të qile më në me hi atë. Hajde këqyrëm televizorin. Qështu, bravo. Ku, në ndonë gjumja pet. Më nxoni gjumi shqipe. Veç një minutë se diçka u bo. Hajde se e ndriqa pe shqipe, në falni. Shkujna tasht e morëm bejben. Hajde. Që nuk ka këtë kuku. Apet nuk ka kon këtë. Ku është tash mre? Kqyrëm këtë. Nuk ka këtë. Qyre, qyre. Zotnia, ka ka ulë me kqyrë televizor. Hajde, bës, hajde, luja. Luja kënë luja, s'po ki qa për bo. Unë e këto të të kqyrë ty si budall. Veç për pare. Qa po të bëj ka porja shqipe. Tash m'jep. Opa. Na msheli derën. Upa, po thot me gjetë Tomlin. Po ku mu ti me gjetë mëre? A, që këta, që këta. Të morëm këta hamam të mshelëm që të dyrë se tani kur po vi po më duket shpia hala kom. Hajde këtë farë dreqit vëgël të t'ja qujna Tomlin. Që ku ka ka ullë mëre? Ti qysh pullet vetëm kë mëre? Hajde. Qëtë video e kom bo non, gati në 10 që atëherë. Kështu që shqipe nuk e shihni non ose në 10 qëtë video, po e shihni nesërmen. Sot e bona për shembull, nesër e shihni. Kom bo me 12 tetor, 12 tetor, 13, 13, 12 nëntor edhe e shihni me 13. Opa! Ku, ku? Ku li është i me nzonë këto, as nuk po më ishe me kop, t'jam shel dera. Bravo. Edhe s'ko ka del. Hajde, që ku ka ka ull? Qysh më repeqil dyrën kë? Falë, ku nëna jam? Qëtu brek që janë këtu, këtu gaqica. Gaqica. Ani pas kanë gjitë syzat zëtnia. Ku me të mëre? Opa. Që tash e nxonën ato. U e thaj qofën. Ju pas ka hup truni. S'pedin ku është. Ku, ku. Ti morëm të shkujnë e qanë gjithë masoj. Ati budol se qaj pe i bën këta në këto zeza. Ka bashkëpunu ai diçka me dreqin. Që ta i bën këto zeza. Hajde. Janë gjithëm këtu edhe me shu me flejt apet. Hajde që me flejt. Që, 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 që. Apet po na bën të njëjtën, a? Ajo po të shqipe që i boni sytë e kuq. Kur të luj dyshin, ka me konë shumë e frikshme se qke, se qke nuk ka ka pa bash e frikshme, po kur të kryjt krejt, ka me konë, ku, ka me konë shumë e frikshme, se që është. Tash me ja lexu një libër. Pështyna krejt, se s'po rrjet. Hajde, shtyje, shtyje, shtyje. Pet, opa. Qysh, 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 qysh na gjujti librin. Kë farë budolle, ga, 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 qysh bëj ka kështë. Qa po thet? Me ja qu apet një, a, një plushie. Këse në lujnë. Ari, a qysh mi thonë bre? Po di. Veç po i thëmë plushie. Qështët. Të këshu ma po bën edhe i herë me libër. Qyre mëre, ku s'flejka me libër. Me plushie po dën. Hajde të morëm mocën për provujnë masi, ose ju, libër për provujnë. E gjujtë, ku ku nëna, thash të rruki pi këtu në midis kreja. Me jam shil derën. E qeli apet. Unë jam shili, ky e qeli. Tash jam shili apet. Qut kë ka u dreqi e vëllona. O, po do kam ja lexu librin. Tani e nxon gjumi se këto se nxaj pa ja lexu librin. Hajde. Se shtyjna apet se s'po më me një të lexu. Qashtu brava. Hajde. E kopi gjumi, t'jam qelim derën edhe shkojna të kqyrëm televizorët. Televizorët të kqyrëm. Far shpije, hej, ku, në hotel bili. Numri 10. Bash numër të ka? Jo, numër çift të kë. Numër çift. Tek i bjen pe njëshi dhe i non. Shto ta më duket se di vallë dy lidhje si kam. Po e di që i bjen. O. Që e gjujti mëra arrijën atë. Më shile derën se po e naj hajnë. Që e gjujti kë farë budolli këto. Që kujna t'ja qujna nalt. Shumë i lazdrum. As edhe derën e kam shel. Ku dreqi vogël? Ku mre? Ku me të mre? Mos e një frigorifer? Shkojnë edhe Arnold. Të kqyrëm qëto. Hajde, ja nuk është. Ec, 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 ec. Këtu nuk është. Veç qëtu e gjetëm një sene, masi se gjetëm bejbën, shqipe, bejbën kur të gjojnë këni me po në episodin e dytë. Kështu që po i na përkthyrëm çka kon tavan. O, e gjetëm çelësin. I kujna ky çelës më që na ron tuk. Taksiroti më sheft. Të qilëm tavonin. U, për tavan këka. Hajde të që i typëm. Kështu që shqipe, veç po hypëm tavan edhe me që ka shpëtu me përfundu këtë video, shpresoj që ju ka pëlqy, nëse ju ka pëlqy mos harroni me bo like, subscribe, like, comment, subscribe edhe shihemi videon e radhës. Bye bye.